Jemi përsëri në studio bashkë të nderuar shikues në transmetim të Drejtë për Drejtë, siç e anoncova edhe pak momente më parë, kam mbritur në studio me mua zoti Zef Bushati, ish ambasador. Zoti Bushati, përshëndetje, mirëserdhët në studio. Mirëse u gjetë. Ne si zhvillojmë bashkë të bisedë, duke marrë shkase edhe nga sapo ka përfunduar konferenca e përbashkët për shtyp mes kryeministrit Rama dhe kryeministres Itali Zonjës Meloni, një inspektim në Gjadër, në kampin ku do të priten emigrantët, ndërkohë që fillimisht dua të ndaj me ju si është dukur e gjitha kjo, që nga marrveshja e deri në ditën e sotme që mbrim tek vizita zyrtare e zonjës Meloni në Shqipëri. Më është dukur normale. Nuk është se kam mendimin që është një marrveshje e cila ka hije nga pas. Mendoj që është një marrveshje që i shërben në rrët parë Shqipërisë. Nuk kemi mendimit që ne po i bëjmë një nder Italisë, se të ngelet Italia të i bëjmë nder ne, duket një gjë pse pa përtypshme. Por, mendoj se Shqipëria, a kjo marrveshje me Italinë, del mirë, fiton, çfarë fiton? Kur i ministri u shprej që ne nuk shpenzojmë dhe nuk fitojmë... Po, thjesht i kemi hapur shtëpinë për hapë. Thjesht i kemi hapur shtëpinë e shqiptarit me atë shprejhe në pamë. Pas një euro. Unë mendoj që nuk është tamam kështu në politikë, nuk është tamam kështu në diplomaci, edhe aq më tepër në marrëdhëniet ekonomike. Por si që ndronë në gjitha? Se në fundit diplomacia është për të hapur dyer, po... Pa interes nuk mundesh do të fillosh edhe të ndërtosh disa marrëdhënie të cilat sidomos veçanërisht në këtë periudhë ekonomike, financiare, janë normal marrëdhënie interesi. Duhet patjetër që të mendosh që të fitoj diçka nga kjo. Çuditërisht ne shqiptarët nuk e mendojmë shumë gjatë këtë punë edhe e hapim zemrën edhe në atë fukarallikun tonë, kështu themi e urdhëroni, bëjrim s'ka gjë, nuk fitojmë, jo, kështu nuk është, kështu nuk ecet, në fakt, në të ndërtetën, se ai tjetri, pala tjetër, nuk është se na merë për të zgjuar apo për zëmër madhë, kështu, po na merë që këta duket nuk dikën se çdo të thotë, kjo marrëdhënie, edhe nuk dinë se si ta ofrojnë fitimin, të interesin në drejt vetësyre. Megjithatë, unë mendoj që kjo është një marrëdhënie mjaft e mirë. Shqipëria me Italinë ka pasur gjithmonë marrëdhënie mjaft mira. Kemi një histori thuajse të përbashkët me Italinë dhe mua më ka bërë përshtypje që sidomos këto 10 vitet e fundit marrëdhënia me Italinë ka qenë disin hije kështu. Kemi patur ose më saktë, domethënë qeveria ka patur marrëdhënie mjaft mira me shtete të tjera si Gjermania, si Turqia, Franca, deri edhe Izraeli, e plot, dhe më thënë, vënde kështu, dhe Italia duket si kur ishte lënë pak në harres. Edhe më erdhi mjaft mirë që marrëdhënia e Shqipërisë me Italinë filloi të lëvizë dhe edhe të gjallërohet. Unë këtë e më dhe pozitive, si fakt. Por, kur mund të shihen efekte, sepse ka një shkak, ka një pasoj, si kurse ka një të mirë, që si që thuhet nuk ka asë një loj kosto, si që deklaron dhe kryeministri, por nga nga tjetër, ka edhe një benefit, apo jo? Po pa tjetër, prezenca italiane, këtu unë mendoj që duhet, prezenca italiane është në Shqipëri, nuk them se nuk është. Ka shumë investitor, imprenditor italian të cilët punojnë këtu prej vitesh në Shqipëri. Me gjitha të vitet kalojnë dhe gjdo gjë është në progres, nuk është se është ndjerë në një progres i madhë në këto mardhënje qoftë edhe këtu në Shqipëri. Kjo edhe për defekt të diplomacisë shqiptare, por edhe sa italiane. Gjithsesi, unë mendoj që kjo mardhënje të ashti do t'i shërbej Shqipërisë për zgjerimin edhe mëtej të mardhënjeve me Italinë. Ne kemi nevoj për Italinë. Nuk është Italia ka nevoj për Shqipëri. Ne kemi shumë nevoj për Italinë. Prezenca e Italisë në Shqipëri për ne është shumë e rëndësishme. Në kohë të lashta, gjithmonë ne na është djëndur Italia. Nuk duhet harrojmë për shembull edhe periudhën më të lavdishme që e konsiderojmë ne periudhën e heroit ton kombëtar, Gjergj Kastriotit. U mbështet pa fund nga mbreti Napolit, u mbështet nga Benediku, u mbështet nga Papa,
nga Vatikani. Pra ne gjithmonë kemi patur një mbështetje, kemi patur një mbështetje nga Italia kështu. Kështu që ne kemi nevojë akoma dhe më shumë për atë mbështetjen italiane. Italia është një shtet mjaft i fortë, bën pjesë në grupime shumë të rëndësishme ndërkombëtare. Zoti Rama u shpreh gjatë konferencës sot se na kanë akuzuar se po ngrem një qendër si në Guantanamo. Në fakt që në momentin e parë që bë e ditur kjo marrëveshje ka patur edhe akuza, kritika të forta, sidomos nga pjesa e opozitës që i kemi ndjekur, zoti Mbushati apo jo. Megjithatë Rama në çdo rast është dukur tepër i vendosur. Ku buron e gjitha kjo siguri e Ramës nga jo analizë që ju bët pak më parë lidhur me këto marrëdhënie? Unë mendoj që ai tashmë është i vendosur, e ka kuptuar më së miri që Italia është e rëndësishme dhe domosdoshme për ne. Nuk ai lloj krahasime me Guantanamo mund nuk më duket normal, kështu, nuk është krahasim. Mund ta krahasoj me Malpeduzën për shembull, po jo me Guantanamo. Ka pasur edhe deputet të tjerë nga e majta italiane, se të shtia ta tërhiqen edhe duket për motive politike, sulmojnë Meloni. Ka pasur edhe deputet dhe senatorë italianë të cilët kanë qenë të interesuar, kanë bërë dhe ndërhyrje për të bërë një Lampedusë të dytë këtu, ishullin e Sazanit. Tani, kjo për shembull, kjo ide nuk është mbështetur që Sazani të bëhet edhe kjo me emigrantë kështu ku të ketë një kamp atje si Lampedusa. Pak shqetësues është fakti që ata po vinë edhe po vinë brenda territorit të Shqipërisë. Pra, Shqipëria e vogël, vinë një numër i konsiderueshëm emigrantësh këtu në Shqipëri, si do të menaxhohen ata? Por kjo është e firmosur, kjo është në marrëveshje. Ne me emigrantët, ne nuk është se kemi asnjë lloj detyre